Edison Shemo, 43 vjeçari, është akuzuar zyrtarisht nga ana e policisë dhe prokurorisë së Korçës se ka abuzuar seksualisht me një të mitur. Ndërkohë, burime nga policia bëjnë me dije se deklarata e të miturës në prani të prindërve dhe psikologëve shprehet se ajo është abuzuar seksualisht nga mosha 12 deri në moshën 16 vjeçare. Nuk ka folur deri në këto momente sepse ka patur frikë, të paktën kështu ka thënë ajo në deklaratën e saj, ndërkohë që vetëm ditët e fundit ajo ka marrë guximin për të folur përpara prindërve dhe përpara psikologëve. Kjo është paktën ajo pjesa zyrtare që ka akuzohet dhe deklarata. Ndërkohë, nga ana tjetër, mëngjesin e sotëm kam intervistuar dajen e Edison Shemë, i cili i përjashton gjithë akuzat dhe thotë se dipi i tij kurse si nuk mund të bëjë diçka të tillë. Kam intervistuar bashkëshorten siç e ndoqët, e cila thotë se ai është një familjar i mirë dhe hedh akuzat se këto janë shpifje akuzuar kryeplakun e fshatit Sheqeras. Përse? Sepse bashkëshorti i saj, Edison Shemë, ka patur një sherë për para disa muajsh me kryeplakun e fshatit Sheqeras për një parkim makine, duke përfunduar kështu, duke u zënë me grushta, duke shkuar në polici e duke përfunduar çështja në gjykat. Bashkëshortja e tij, e cila nuk ka planuar të identifikohet, është marrë intervista ashtu siç ju e pat, thotë se kryeplaku i fshatit ka paguar apo ka mashtruar pikërisht këtë familje të së miturës për të bërë këtë deklaratë të tillë për t'u akmarr ndaj bashkëshortit të saj Edison Shemë. Nga ana tjetër, unë patjetër kam quar, nuk e di kur e keni ju momentin e dur për të dhënë dhe intervistën e nënës së Edison Shemë, e cila pak a shumë thot të njëjtën gjë, ajo patjetër që nuk pranon. Jo, po dua që të bëhet një sqarim, pra për të bërë një sqarim përpara se të bëjmë një referim se çfarë ka thënë ajo, se do kemi mundësinë që ta ndjekim gjithë intervistën e plot. Të lutem, më bëj një përmbledhje me çfarë merrej Edison Shemë. Dhe nuk e kuptova mirë filli nga intervista, sepse ka shumë pikë pyetje aty, pyetje të cilat do të duhet ja kishim marrë zonjës.